Sali Berisha mban bërthyer vëmendjen te afera inceneratorëve. Në një dalje nga Selia Blu, kreu i rithemelimit denoncoi kryetarin e Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj si përgjegjës kryesor në aferën e djegësit të Tiranës, ndërsa i faturoi dhe përfshirjen e tij në diskutimet për kullën mbrapa teatrit të operave në kryeqytet. Erjon Veliaj pasi u fshe disa ditë në malin e shpifjeve që ngriti me gjobvendësit e tij për malin e Tiranës, në intervistën televizive për vjedhjen e shekullit, deklaroi se Bashkia e Tiranës ka zbatuar ligjin dhe ka respektuar të gjitha procedurat. Me që jemi tek vjedhja e shekullit, mund të them se kjo është mashtrimi i shekullit. Berisha renditi një sër arsyesh që sipas tij vërtetojnë përgjegjësitë e Veliajt në inceneratorin e Tiranës, ndërsa përsëriti akuzat ndaj SPAK. Erjon Veliaj dhe skapi i partisë duan të paraqesin Erjonin si viktim të pronarëve në letra të djegësave, ustallarëve Zoto dhe Mërtiri. Nuk është gabim, por është krim vetëm Erjon Velis zëvendësimi i procedurës së djegësit të Elbasanit dhe Firit me tender publik, me procedurën e dhënjes me koncesion apo PPP, e cila për 30 vite detyron të paguaj koncesionarit, lexoni Erjon Velis, rreth 1 miliard euro. Në fund të konferencës, i pyetur nga gazetarët mbi kandidatin e Kuksit nga grupimi i tij për zgjedhjet e pjesëme të 24 shtatorit, kreu i rithemelimit tha se emri do të dalë pas diskutimeve me aleatët.